Tek institutu fëmijëve që nuk shikojnë, kam shkuar shumë shpesh dhe fëmijët atje janë shumë këndshëm edhe shumë të afrushëm. Një ndër eksperiencat më të bukura që do veçoja, janë pas ditë ku shkoja me stafin e New Vision për të vizituar fëmijët dhe luanim lojra të ndryshme. Një ndër lojrat më të preferuara dhe të fëmijëve është futbolli, edhe ku kam qenë edhe vetë pjesëmarrëse dhe kemi kaluar shumë bukur. Ka qenë një ndërtit të besoj që edhe tek instituti ka qenë shumë frikëdhënëse dhe ka pas shumë persona të cilët vinë në mbështetje të fëmijëve dhe kalojnë kohë me ta dhe fëmijët ishin shumë të gëzuar gjatë pasaj dite.